Të lutem, ma kërko lidhjen. Manjan, Ela, edhe si të duket ky vendimi nëse do të miratohet për bllokim portesh dhe aeroportet? Ende s'është vendim, po ne këtu në studio, po edhe në përgjithësi, me sa kemi vënë re, kemi të gjithë një dakordsi, që kjo që ka ndodhur me çështjen e Saliani është skandal, është pretest skandali, është shumë e rëndë se e rënda. Pra nëse bijem dakord te kjo, sigurisht reagimi në logjik proporcionalisht duhet të jetë nga më i rëndi. Nëse i rrim strikt logjikës, pra nëse bijem dakord që kjo që ka ndodhur me Ervin Salianin është një çështje antidemokraci, është një çështje antikushtetut, është një çështje që hum garancia e fjalës, më nuk flet dot më. Për çdo njeri. Okej. Okay. Është kjo gjë. Pra nëse bijem dakord te kjo, pa diskutim, gjëja më e parë që të vjen në mend është po më çfarë do bëjmë? Do rrim në virala apo do reagojmë? Kjo është më e thjeshtë. Dhe në këtë kuptim, ideja për të radikalizuar reagimin është normale. Pra të proporcionalisht portet edhe nuk e di këtë, apo proporcionalisht është korrekte. Nëse duam të jemi korrekt me vetë. Vetëm ta bëjmë normal. Po bravo. Tani të lutem, se thua vetëm ta bëjmë skeç. Po nuk kemi 4 vjet që dëgjojmë pra në këtë, më fal, ndjesë. Ja, ka të drejtë në këtë gjë. Me çka kanë parë sy deri më sot, thotë, nuk e dia do bëhet. Elaz nuk është kundër gjës, me sa e kuptova. Po le ta bëjmë, jo më duhet të tregojnë koherencë politike. A ka mundësi reale opozita e sotme ta radikalizoj rrein protestën? Nëse e bën, bravo qoftë, do ta mbështesim. Unë do ta mbështes. Se është patjetër që po, është proporcionalisht korrekte. E përsëris këtë gjë, është dënuar dikush pa ligj. Ka ndodhur gjëma. Nuk ka çfarë ndodhi më, pa ligj, nuk ka ligj të shkruar. Në qoftë se gjen dikush sot, kur të doj, në qeveri, brenda qeverisë, në shoqëri civile, ku tjetër, një nen në kodin penal që të dënoj kallëzimin publik, unë të rriqem. Kërkoj ndjes dhe s'flas më në jetën publike. Ka dhe një logjikë. Por nuk është kjo gjë. Ka një nen në kushtetutë, neni 29, që vjen nga Konventi Evropian e Drejtave të Njeriut. Nuk lejohet dënimi pa ligj. Pik. Dhe jo, më vjen kaq po. Nuk i vjen asnjë keqje shoqërisë, nëse ekzagjerohen retorikat politike apo ekzagjerohen media. Vjen keqja vjen kur ekzagjerohet qeveria. Këto ndjes, këto janë komente, në komente ne mund ndonjë. Po ekzagjeron qeveria. Por kjo ka ndodhur më e rënda erë. Ka ndodhur më e rënda. Ka ndodhur gjëra të tjera të rënda, këtu merret prona, merren gjitha këto, patjetër, pa procese kështu. Po, hajtë se te prona dhe tolerojnë shqiptarët, i fusin atë kongën, s'kam që dua pasuri në binë rahat. Këtu problemi është fjala. Këtu fjala është bërë vepër penale. Fjala në këtë vënd bënë mërdë. Është kundër kanunit. Dhe reagimi duhet jetë proporcional. A ka të këllë që i Partia Demokratike të bëjë këtë gjë, edhe unë kam pak bashkohëm në këtë pjesën e dytë. Me shqetësimin që ka... Ti ke dyshime që do të mundet ta radikalizojë... Po, ka një problem që më fëtë. Qofse ne impostojmë tani... Tani qofse impostojmë tani... Qofse impostojmë bisedën, a ka këllë që PD-ja... Embyllë, fundi i llogarisë është kjo. Në jetën publike, fiton gjithmonë ai që e thot dhe e mban. O e thua dhe e mba, o e bën e hapa. Për para se ta bësh të mendosh mirë. Patjetër.